po e di shumë mirë që shumica e mjekëve nuk nuk kurrë nuk e kushtojnë me lekë shërbimin e tyre, siç thonte lëna aty të vdesësh, po nuk kanë lekë. Shumica dërmuese mësuesve patjetër, shumica. Mirë po. Kjo është situata, kjo është koha, kjo është bota në cilën jetojmë. Këta janë njerëzit dhe në këtë pikë më vjen shumë keq, po këtë bësh me njeriu më të korruptuar që mund të ekzistojë. Edhe nuk di çka të them, domethënë është o duhet të çmendesh. Okej. Okay. O duhet ta bësh atë punë me që ta thon. Ose duhet vetëm të mbytesh veshët dhe të shohësh përpara edhe thuash ju kam lënë Zotin se unë tjetër gjë nuk di ç'a të bëj më. Nuk